Në bursat të Turqisë që nga data 8 deri me 26 mars është duke u mbajtur Festivali Ballkanik i Teatrit. Ne kemi kënaqësi që sot në studio të kemi edhe regjisorin pikërisht të dramës Nana të Teatrit Teuta, të cilët sapo janë kthyer nga pjesëmarrja në këtë festival. Përshëndetje, mirë se vini në studio. Mirë se vini, përshëndetje gjithëve. Zotri Moni Papazi, do të flasim sot në lidhje me paraqitjen tuaj në Turqi, në lidhje me prezencën tuaj në Festivalin Ballkanik të Teatrit, por pikë së pari mund të fillojmë nga ajo se si arritët që të ishit pjesë e këtij festivali? Mas prezencës tonë dhe shfaqjes tonë dhe udhëtimit tonë në New York, mund të themi i cili ka qenë jashtëzakonisht shumë i suksesshëm, mendoj si reflektimi i shfaqjes dhe opinionizmi i saj si një shfaqje shumë e bukur ka rritë edhe deri në Turqi. Konkretisht ke bashkëvendasi jonë i cili me punën shumë të madhe ti kemi rritë që të rrisim edhe deri në Turqi. Konkretisht Arnur Murati, një djalosh i cili studion farmacinë në Ankarë, jashtëzakonisht shumë i suksesshëm, por përpos energjisë tij medicinale, mund të them që në shpirtin e tij ekziston diçka jashtëzakonisht shumë e madhe, ajo është arti. Dhe prezentimi i tij gjithësisht dashamirësia e tij për vendin e vet. Kudo që i ulet, kudo që i shkon, gjithmonë e paraqet Tulqinin, vendin e vet, dhe këtë e kam dëshmuar vetë sepse kam qenë prezent në punët se çka ai bën. Ai jeton në Ankarë, por ka një lidhje jashtëzakonisht shumë të madhe me ambasadat, me institucionet, me shoqata të lloj-llojshme shqiptare. Dhe kur jemi takuar në Olqen ka thënë që do të bën pamundurën që të na kyç në festivalin Ballkanik të teatrave në Bursë. Dhe ja ka mrit qëllimin. Ai na ka regjistruar. Ne kemi fituar ftesë, por ka qenë shumë diçka interesante sepse festivali jashtëzakonisht shumë mirë i organizuar, si asnjëherë deri më sot. Dhe kemi hyrë pothuajse në vidon materialeve që ja kam dërguar festivalit. Normalisht aty ekziston një komision i cili bën prezantimin gjithsesi mundet s'mundet marr sepse kanë të kriteret atyne. Kemi hyrë në garë gjithsesi në festival pa asnjëfar problemesh. Domethënë shfaqja ishte përfshirë shumë nga komisioni. Shohim që edhe ne sot në studio kemi dhuratat, mund të themi kemi ato simbolika që ju jeni shpërblyer atje, meqense festivali nuk ka qenë me karakter garues, apo jo? Nuk ka qenë me karakter garues, në festival janë marrë pjesë gjithë vendet e rajonit ballkanik. Domethënë qysh edhe me Kosovë, me Maqedoni, me Shqipëri, por Bullgaria, Rumunia, Greqia, Turqit kanë pas 3 shfaqjet e veta, gjithsesi 3 teatra, sepse i shumë i madh. Dhe mund të them që shfaqja jepet gjithsesi nga teatrave ka 2 herë. Për të biseduar për shfaqje, do të kemi kohë. Patjetër. Ja, ne shohim edhe fotografit, përveç asaj që ne kemi në studio, shohim edhe regjia ka përgatitur edhe fotografit tona, meqense i kemi marrë nga gjitha ato publikimet që keni bërë ju dhe nga gjitha ato që keni dërguar në redaksin ton. Si u prit drama Nana, tematika e vetë dramës, si u prit? Në Turqi kemi edhe shqiptare, po jo, rastisi ndonjë takim i tillë? Patjetër, do të thotë në Bursë ku kemi qenë, ekzistojnë 3 milion banor. Në ata 3 milion banor bisedohet mbas disa statistikave që 800.000 janë shqiptarë. Domethënë në rast se dikejt ka shqiptarë në Turqi, atje ishë në Bursë. Atje kemi dhe studentët tanë të cilët janë mësonjë atje, dhe atje kam pas takime jashtëzakonisht shumë të mira, por normalisht me kryetarin e shoqatës më të madhe të cilit ishte në Bursë, unë edhe kam shënuar se i harrej emrat, ish kryetari i shoqatës kulturore shqiptare Muhamet Sherifi. Një person i cili më ka shpjeguar krejt detalet e jetës shqiptare në Bursë. Ka që 6 vjeç, mundohet jashtëzakonisht si çdo gërbet të mbrojë gjuhën shqipe, të ruajë gjuhën shqipe familjare, dhe normalisht ajo gjithmonë në prezencë ku janë shfaqur edhe teatrat, edhe folkloret, edhe këngët, edhe veshjet kombëtare, të cilën ata i kultivojnë
jashtëzakonisht shumë mirë. Shfaqja ka qenë e japur 2 herë, ka 250 vende, dhe shkova në shalter ashtu si qytetari theshti dhe më fani, deshte në blet 2 bileta, tha tu s'ka bileta, të është 15 ditë për ju. Dhe kuptova që me të vërtet ka një interesim shumë të madh, vjen shumë mirë sepse ka qenë një ashtu, ju e dini që tematika e nanës ishtë gjithmonë e dhimbshme. Tematika e nanës ishtë një mirë, po a din ka njerë kur bisedet për nanën në tryezat të mullakte e paraqes nanën edhe një formë tjetër, jo vetëm nanën si nana e jeme, por nana për edhe, nana për kom, nana për fe, nana për çdo gjë, nana ka një simbolike e cila ka një jemë shumë të madhe. Ashtu që ka qenë e pritur si kërket më parë. Ashtu jam shumë i kënaqur. Sepse keni pasur prezantime të shumta në vende të ndryshme, por mund të themi që bursa mbetet e veçantë. Mund ta themi? Në bursë në fotografi shohim që keni pasur edhe takime, ja, kemi edhe këtë libër, këtë prezantim. Çfarë keni prezantuar përveç dramës? Tha që keni pasur takime edhe keni prezantuar, mund të themi, Ulqinin. Përveç dramës shohim që keni prezantuar edhe Ulqinin në tërësi. A di si misioni jem gjithmonë kur shkoj nuk ish vetëm të paraqes normalisht teatrin si teatr, frymën kulturore të saj, sepse ju e dini që unë marr pjesë jashtëzakonisht shumë në disa gjëra, siç ishte edhe folklori, edhe veshje kombëtare. Nuk jemi këtu. Ky ishte këtu jemi në Stamboll, i cili ishte një kryetar i shoqatës të shoqatës Boro Zukali quhet, kryetari i shoqatës Vatra. Një personazh i cili ka qenë në diasporë, ka qenë në takimin e diasporës dhe është dekuru si diplomati, ambasadori i shqiptarëve në Stamboll. Këta na kanë bë jashtëzakonisht një mikpritje, ku na kanë angazhu autobusin e vet, dhe kemi qenë çdo kohë në mbikëqyrje tyne jashtëzakonisht shumë të madhe deri në fund ku na kanë çuar në aerodrom. Pra një udhëtim jashtëzakonisht shumë i bukur, kemi vizituar, pra misioni jem ishte edhe turistik. Ne jemi një vend turist, unë mund të them që në Ulqin dhe në Malzi gjithsesi vizitohet shumë nga vizitorë turist. Por në fakt të keq mund të them që në Ulqin vi mas pak të se kërkej. Tani çka nollën dhe pse bela ishin ndër edhe çështje që në bela dhe nuk dim të prezantojmë në atë treg mirë Ulqinin. Ashtu që unë kam shfrytzuar rastin, normalisht kam pas disa libra, të cilët janë fotografitë e Ulqinit ku s'ka kërket më mirë, sepse në atë libër paraqitet komplet në një kohë 100 vjeçare, komplet Ulqini i moqëm me të gjithë personazhet e vlerave, qofshin ato artizanare, qofshin kulturore, ashtu që për një njeri i cili di me fol shqip, megjithse kur i adhurova festivalit dhe organizatorës festivalit, më tha zotnia Bazi, tha unë këtë libër duhet të përkthej në gjuhën turke a 2 vjet, sepse ishte shumë e madhe. Po gjithsesi tha kam njerëz të mi të cilin duhet më përkthej. Pra prezantimi jam në Turqi nuk ka qenë vetëm kulturor, por ka qenë edhe turistik, një mirënjohje shumë e bukur, një gjë shumë e bukur. Normalisht i kam ftu të vinë, i kam ftu që shoqërohemi, i kam thënë që ekziston edhe një shtëpi e tyre në Ulqin, siç më kanë ofruar ata mua një shtëpi në Stamboll ose në Turqi, ashtu që jam shumë i kënaqur që të kem sa më shumë kontakte që ta prezanton vendin dhe virtytet e saj, kulturën e saj. Cilat momente të dramës ishin ato që e bën publikun në bursë të duar trukas më shumë, apo të shpreh emocione më shumë? Në shfaqjen time nuk ka duar trukitje, ka vetëm lot. Po. Në fakt, me vjen shumë keq, por ajo ishte ashtu. Dhe në rase, ka diçka që ka qenë shumë e gëzueshme, unë duhet të shpalos këtë që nana dhe alkemi i madh kësaj radhe kanë qenë jashtëzakonisht shumë me emocione. E kanë bërë si kur më parë, dhe mund të them edhe drejtën kësaj radhe kam luajtur edhe unë. Meqense bashkimi nuk ka mujt vinë, dhe rolin e Omerit e luajta vetë. Unë kam pas shumë emocione, thoshe si do ta baj, por ja dola. Por emocioni më i madh i gjithë shfaqjes ka qenë të më thanë, mendojshte se ku mund të vej, sepse Blerta kishte ditëlindjen. Dhe nana kishte ditëlindjen.
si t'ja bëj ditëlindje nanës, por për aty në emocioneve lotit, ta shofim si do të bam pak qilo se hepi. Dhe e mënova shumë organizatore në shefësi shumë të madhe, nuk dinte as kërkush se çka po nollen, dhe në rast se mund të veçoj, unë kam pas dëshirë që nanës të qojnë të 250 vetë e të urojnë ditëlindjen, dhe unë ja kam arrit. Pra, i kam ba Blertës një surprizë, se ku nish nanës shumë të madhe, dhe ja kam falenderu si nanë për tanë sakrifisat e saja, ja kemi ble një tort shumë të madhe, kemi fek gjithë drita dhe të gjithë sala, normalisht me organizatorët të cilën kanë folë turqe, e kemi banë nanën atë natën shumë të madhe. Dhe kjo ka qenë një moment shumë i mirë, një emocion shumë i madhe. Duhet të them edhe diçka që isha para heqim ka nëllë që në teatr titlovatën dhe bat përkëthimi në gjuhën turqe. Që s'm ka nëllë dhe njëherë, sepse teatr shumë fështirë, ata ma kanë lyp tekstin, por normalisht me intervenimin në armënorit, ajo ka dalë zakonisht shumë bukur, sepse ka qenë në 3 pjesë ku njerëzit, të cilët kanë qenë, sepse s'kanë qenë vetëm shqiptar, kanë qenë edhe turq, kanë mujtë të përkthejnë dhe të gjitha kanë pa që ata kanë përjetuar të shfaqen si shfaqen. Keni pasur takime me pjesëmarrës të tjerë, qoftë nga vende të ndryshme apo jo, me ato të cilët janë prezantuar me shfaqjet e tyre? Tani ne kemi qenë do të theksoj edhe një herë që organizimi ka qenë jashtëzakonisht i mirë. Domethënë qysh në mritje në Istanbul, domethënë puna jonë ka qenë vetëm të mrisim në Istanbul. Në Istanbul ku kemi mrit, domethënë kemi pas udhëheqësin ton, një Sulejman, një djalë jashtëzakonisht shumë i mirë, normalisht bashkë me armërorin që na ka prit dhe kemi shku drejt në bursë, kemi qenë të akomoduar një hotel me 5 yje, një hotel jashtëzakonisht shumë të madh, shumë të mirë dhe ku kanë qenë të akomoduar të gjithë anëtarët aty. Aty kemi pas pjesëtarët e Tetovës, pjesëtarët e Kosovës, pjesëtarët e Skampës të Shqipërisë, me gjithë jemi shoqëruar. Normalisht, unë them drejtën, unë kam dëshirë, sepse aty gjithmonë, normalisht kam pas edhe direktorin e teatrit, dhe direktorin e qendrës për kulturë Musa Hoxha me veti, dhe kemi bërë shkëmbime në aspekt që ta shohim si mundet vinë ndonjë teatr, qoftë ai i Tetovës, qoftë ai i Kosovës, ku po di vetë nulqen, por gjithsesi edhe ne të thomë në për Maqedoni. Në Maqedoni las kam qenë, kishna pas qef me shkuën Shkup në Tetovë, ashtu që ka qenë një rast i mirë që me teatrin e Tetovës të kontaktojmë, të bëjmë një marrëdhënie, një lidhje që edhe ne një ditën të shkojmë në Tetovë dhe Tetovë të vinë këna. Jeni duke u prezantuar me dramën Nana në vende të ndryshme, por edhe në vende të mëdha, siç ka qenë edhe Amerika, tani edhe Turqia. Sa është mbështetja, çfarë mund të themi, sa është mbështetja e të gjithëve për teatrin? Nulqen? Po. Nuk di si t'ja filloj që i përket mbështetjes, unë vetëm kam dëshirë përzemërsisht me të vërtet t'i falenderoj të gjithë ata të cilë na kanë batë mundshën shkomunin tonë në Turqi. 99% janë njerëzit privat, donatorit privat e këtij qytetit, të cilët bamas me qenë ata, unë mendoj ka njerën se jo vetëm çështja ime teatrale apo kulturore, sepse unë e di që këta rrafin të gjithë ne, të cilët kemi nevojë të ndihmojmë për ndonjë realizimin ndonjë aktiviteti ton, por përzemërsisht i falenderojmë dhe e lutë Zotin që inshallah Zoti i arrit bereqetin atyne, sepse janë me të vërtet njerëz shumë të mëdhenj. E them këtë sepse bela nga një herën më me që dikush tjetër në institucionale të na përkrah, jo vetëm mu, por them përsëri, shisho, kur vike kjo temë jam shumë i emocionuar dhe e kam shumë zor. Pse e kam zor? Përmendoni kur dikush punon, vullnetarisht realizojnë diçka pas një farë interesit, pas një farë meditjesh, pas një farë të hollash, përmendoj sa njerëz të mëdhenj janë ata. Ja vetëm unë, por përmendoni për shembull janë ku diun, po mbien mend tash 2 shoqat atë instrumentaliste, të cilët janë të performuar momentalisht këngë qytetare ulçinake. Marinerët, vizitojnë çdo vend, janë në çdo festival, ku diune, piktorët që ko ke për shembull e din Kaplanin, ku po di vetë njerëz që prezantojnë jashtëzakonisht shumë gjëra të ulçinit, vlerat e ulçinit. Po do një shkrimtar, do një thelb njerëzish
të cilët njaj shumë punojnë, ju lutem, ju do të kuptoni se sa rëzor ishtë që një shfaqje ose një prezentimi 15 minuta është një gjysmë ore, sa përgatitje ishtë që të bahet, që të jetë ajo, se dikush edhe nuk është vjen e shtu edhe një qenë, bën në aplauz edhe më ndonë se gjithu krye ajo. Por edhe sa stafi punon, sa njerëzit punojnë, dhe gjithë punon pa pare, pasi fërë të hollash. Dhe nuk janë të mëdhenj, as me të falenderu në përkrahje në aspektin që, a dinë si morë, unë me të vërtet holla s'kam. Unë me të vërtet mundësi s'kam. Por, eci morë burë, atin jenë më për jush. Me fjalë të mira nuk janë catë, e ja ma me të një mund diçka. Me vjen shumë keq. Sepse çështja e kombit edhe vendit prezentohet edhe në këtë formë. Megjithatë, për fat të mirë keni pasur fatin që të gjithë ato që jetojnë jashtë si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si në Turqi tashmë student i cili ai që ju çili këto rrugë. Ka ardhur koha që të prezantoheni me një shfaqje tjetër, apo do të vazhdoni rrugtimin e nanës akoma? Shisho, ne jemi momentalisht, si që dini, kemi hap teatrin e fëmijëve. Jemi jashtëzakonisht shumë të kënaqur, kemi afër 45 anëtar të ri. E dina dhe stafi i saj komplet me ne ishte tu përgatit një shfaqje të re e bukur dhe bisha. E cila shpresoj që shumë shpejt dikejt ka me qenë reprezentuar për vendasit tonë. Pra qëllimi jonë ishtë që, dhe kjo ka qenë bela një dëshire jeme shumë e madhe, që me qenë se ne jemi rrit pa teatra, jemi rrit pa prezentime, që të mundohemi fëmijët të mësojnë. Dhe shfaqja parë e cila shumë shpejt ka me qenë e fëmijëve. Nana do të ketë jetë, besoj. Nana nuk ka ndru jetë ala. Nana ekziston. Do të vazhdojnë të shfaqet. Normalisht do të shohim se kur ju e dini që në periudhat e sezonit turistike kemi një periudhë që ne nuk mundemi të lëvizim, sepse gjithë punojnë, gjithë janë persona të cilët nuk jetojnë për teatrave, por jetojnë për punës vetë. Dhe unë personalisht nuk kam diçka të cilët më lind momentalisht që të bëj diçka të re. Normalisht diçka më zihet, por jo në aspektin teatral, por kam shef të bëj një, jemi duke punu pak me dinën, po bëj si surprizë tani, por kam pas shef me bëj një film të shkurt, një film të bukur. Por s'do të zbuloj tani. Në lidhje me çfarë? Nuk do të zbuloj tani. Jo, nuk do të zbuloj, por a di si unë jam personazh i cili në aq sa ka mundësitë mia, sa është kapaciteti im. Ju e dini që unë nuk jam një regjisor profesional edhe që kam mësuar për akting, por gjithsesi ka diçka që unë të cilën del më e madhe se sa jam unë vetë. Dhe unë kam në backgroundin tem gjithmonë ekzistojnë të paraqes historinat, ose mitet, ose legjendat, të cilët i performoj, i gadis dhe i baj, ose qoshin shfaqje teatrale, ose qoshin si shka qenë Korodrama, Cervantesi, janë gjëra të cilët unë i baj. Përsëri diçka më lind, përsëri do t'jetë diçka në çështje me nanën, sepse ose me nusën, të cilën kësaj radhe e kam paraqit pak si të keqe, por në të ardhmen besoj si nusën do të paraqes në frymë pak më pozitive, më krenare, sepse gruaja në shtëpi është diçka shumë e shenjtë, diçka shumë e madhe, diçka shumë një shtyllë shumë e madhe, dhe në këtë formë do të jetë diçka, por do të shohim se çka. Ka pasur pak ndryshime disa herë në prezantimin e shfaqjes tek aktorët, sepse dihet angazhimi i gjithë secilëve dhe rrjedha e jetës, ta themi ashtu. Megjithatë, e ka ruajtur mjaft mirë secili aktor që ka hyrë i ri, apo që është ndryshuar atë rolin siç duhet, apo jo? Mund të themi, shkakton vështirësi kjo gjë, kjo ndërrimi i aktorëve në të njëjtën shfaqje? Normalisht që shkakton vështirësinë. Sepse nga një herë kërkon që të merresh për atij artistit ta gjish në artist tjetër, që ishte pamundur. Ti nuk mundesh ti kesh dy artistë të njëjtë. Por ajo çka ishte mesazhi dhe performanca, unë jam më së i kënaqur. Përpos me që jam ndru ke bashkimi, ne kemi pas pak si bashkëpunëtorja tu, ju Albana i shba me djalë,
dhe ja ka një emër i cili kemi ra dakord që ajo rritesh Arti dhe po bati mas, dhe në radhën e ardhshme ajo do të luajnë përsëri dhe do të vinë me djalë, se Arti do të hyjë shumë shpejt në skenë, ashtu që do ta lidhim shumë shpejt në tjetër. E përshëndesim dhe na ka munguar sepse ishte një personazh shumë pozitive. Por Lira Hoxha ka luajtur, si shoh, të personazhet që kanë qenë unë janë të gjithë njerëz të cilën e kanë përjetuar teatrin, kanë qenë pjesë kur kam qenë në Amerikë, të gjithë e kanë ditë pak e kanë përjetuar dhe jam shumë i kënaqur me Lirën të cilën e ka bë pamundur që nusja dal megjithse nuk mund të them se ka basi Albana, se Albani është banuese vet, ka hangur në shtëpi. Përjeton ndryshe, por secili personazh mund të themi e ka karakteristikën e vet. A di si unë nuk them kur që na nuk kemi artista. Përkundrazi unë jam mas i bindur që në qenë ka artista, por lypet me na nap një hapësinë që të mundemi që të hafrisim sa më shumë njerëz, që të bëjmë shfaqje sa më shumë, që të jemi prezent edhe jo keq për shembull në kohën e sezonit turistike, se të kishte shumë e bukur që edhe mysafirëve të jam diçka. Por për të realizuar gjithë gjërat, normalisht kemi nevojë për mbështetjen institucionale, për përkrahjen institucionale, qoftë edhe një fjalë të mirë. Kam qenë kryetari, sa shkurt kam qenë kryetari mos i kohë shumë gjatë nga pranuese sepse s'ka pas kohë. Por kam pas prej tij një përkrahje që të ecim përpara, por jam lut që ta kuptojnë, që ta përjetojnë, që barem në rast se s'mundet kur gja, të mundohet gjithë këtyre njerëzve artistëve që ju thash, t'ja japin qoftë se ka një falënderim, sepse ju e dini që mes marrimin e vitit të ri, në komunën tonë falenderojnë veç policët, falenderojnë të sportista, kur gjatë keqe, mazalla, por frymën e manë edhe artistat. Jo vetëm na, por si që i përmenda më përpar, ka shumë njerëz. Dhe me një falenderim, një përkrahje nga një gotoj, na nisi pjesë ati, unë kryetarin e shoh si një pjesë, s'kishte qenë marrë me artë me ne, s'kishte qenë marrë me na u thesh, kur çdo që tanë me këtyni që i kam çu ftesa. Se i kam çu ftesa shumë institucione. I kam njoftu, nuk i kam thënë vetëm me na, por me më përjetu edhe me na pri, që të bam një rrugë edhe shumë punë. Edhe është konkretisht turizmi dhe vendi jonë. Patjetër. Mirë, për planet më të afërta, thamë që do t'jetë realizimi një filmi, thamë që do t'jetë teatri fëmijëve, por për fund mund të themi që ka vend akoma për të rinj që t'jenë pjesë e teatrit të uta. Jo vetëm fëmijët, por edhe më të mëdhenjtë dhe të rinj, çfarë mund të themi? Shisho, ne kemi hap unë falenderoj dhe Musën, i cili me të vërtetë edhe ai me vështirësina shumë të mëdha, se kishte qenë për smarrje diçka në vendin tonë, ose në qytetin tonë, nuk ishte mu lyp mu marrë absolutikisht as kryetari as kërkush me çështjet kulturore, sepse ekziston institucioni që i le quhet Qendra për Kulturë. Dhe ai ish institucioni që duhet mu marrë me këtë punë, ka në çfarë shkon me të kryetari. Kryetari ka punën e vet, ka stafin e vet, ka menaxherët e vet të cilët kontakton dhe marrëdhënia me kryetarin, me Qendrën për Kulturë të njerëzve shumë madh. Ato dy duhet me diskutu, ja unë. Dhe por në fakt të keq na komuna nuk e përjeton Qendrën e Kulturës si një institucion i cili aty thonë vetëm ka harxhe. Unë e ba me mënu një fije, se ka 600 sa vende, me mënu një fije, si ka një euro, mi shti, për shembull, ku da di, për një shfaqje janë 600 euro në ditë. Nuk lypet më ba për gjithë ditë, por ba mu mënu një fije, atëherë me të vërtet na kishim përparu shumë. Dhe falenderoj Musën, i cili, pa thëmë edhe herën, ka qenë me mu, punon, mundohet, por ja, nuk ka një mjeta, nuk ka një të holla, buxheti ty në ishtë muqesh, buxheti nuk ishtë, ati si ja ka një të buxheti, në çdo institucion nuk ishtë buxheti veç për rrogë. Nuk ka të buxhet për realizim projektit. Po, dhe për celur diçka. Edhe, kupton, të më thanë, ne nuk mundemi, shisho, une për, nuk, përsëri po i thamë, nuk kishte me pas natë, si nuk ishte me mujtë me organizu diçka. Që t'ju kënaqet shpirti, po sërçërisht në kohën e dimrit. Unë thamë, kulturën duhet mi da në dy pjesë, në kohën e dimrit për ulqinakët dhe në kohën e verës për mysafirët, sepse në ulqinakët nuk kemi kohë për pjesëmarrje gjatë verës. Por gjatë dimrit, aq kish i mujt bam realizime. Përmend që ku ke një dhomë e Kazmen Qitakut,
Na kam mbledh edhe diskutom. Rase kushta tjetër flasim, bisedom, zbulom gjëra të reja, por ish personi i cili e ka inicijote, nuk ish institucioni. Unë kam qef si tjetë një institucion. Dhe ai ide që ne për shembull Gazmet Çitaku, se kushdo që jetë përkrahet dhe dalë diçka në fët. Shishon, ne nuk mundena gjithmonë me bisedu sa shtëpia pa bahen, sa kate pa çohen. Nuk e man jetën vetëm jeta kemi erë diçka në shpirt, si na mungon. Unë jam i gatshëm të punoj, do të punoj sa mundem. I falenderoj gjithë anëtarët e mi, të cilët më përkrahin, me ta jam ba kështu si një pjesë e familjes, çka si bëhen, me një tjetrin nuk e bën. Pa një tjetrin nuk e bën, por los Zotin, inshallah na vjen një ditë e mirë dhe na vijnë personat në kry, të cilët me të vërtetë e dojnë shumë këtë vend. Me tanë të mirat edhe me tanë të këqijat e saj. Unë ju dëshiroj shumë suksese, të prezantoheni në sa më shumë vende, pse jo me shfaqjen Nana akoma në vazhdim, por edhe me gjëra të tjera, të reja dhe më të bukura. Kam gabu? Po. Kam gabu? Po, çfarë më të shtoj? Kam gabu një tesh me ju të bisedu me Karaci, si ju kam ftu të jeni me mu, komplet stafin e televizionit të uta, se ju gjithmonë na përkrahni. Mjetet i kishim gjetë, një ashtu si i kena gjetë për 12, i kishim gjetë edhe për 14, por ju premtoj që, se ka qenë një udhëtim i bukur, një vizitë e bukur, historikisht e bukur, kemi fjetë 3 net në Burës dhe mëndjen e kemi fjetë një natë në Istanbul, ku e kemi bashkëtu, si thohet, për qeft vetë, dhe ju premtoj që herën tjetër do t'jeni me mu, nuk di ku do të shkom, bela qilon për një destinacion shumë i bukur, por do t'vini me ne. Faleminderit atëherë. Ne gjithmonë e bëjmë kënaqësi për cilin e punës suaj, edhe duke ju dëshiruar shumë suksese, besoj se këto rrugtimet e artit janë gjithmonë bukur për t'u ndjekur. Faleminderit. Ishte me mua regjisori i teatrit të Uta, njëherit edhe folëm mbi shfaqjen Nana, e cila u prezantua në Bursa të Turqisë në festivalin ballkanik të teatrit.